Ce vrea ca aparat tine? Ce-i patinul? E istoricul aeroport. Una faleminderit. Fundi u njohëm me vendimin e qeverisë për ndërtimin e aeroportit Gjirokastrës dhe në vënd atij që ishte planifikuar në Sarandë për arsye edhe të afërsisë së Sarandës me aeroportin tashmë të njohur të Korfuzit. Mendojmë se është një zgjidhje e kërkuar në radhë parë edhe nga vetë Komiteti i Gjirokastrës, po edhe e pranueshme për shumë arsye. Së pari, Gjirokastra është një qytet muze antik, i cili do të ngelet tërkohën i një interes i vizitorëve të huaj në të gjitha stinët e vitit. Pra, turizmi këtu është më gjithvjetor sesa në Sarandë, të cilat do qofshin në lëvizjet demografike, sepse ne dimë që Saranda ka disa periudha që edhe shpërngulljet e popullatës vazhdojnë të domethënë largohen dhe qyteti nuk është aq vital sa në sezone pranverës dhe vjeshtës që ka turizmin bregdetar. Nga ana tjetër, resurset e zonës Gjirokastër janë vetëm të qytetit, por janë të tërë zonës, e cila është interesante dhe do ngelet vazhdimisht e vizituar nga turistë. Nga ana tjetër, një strukturë minimaliste dhe një tradit aeroportuale në qytetin e Gjirokastrës ekziston, dhe kjo nuk është pak se ka të bëjë që nga mekanizmat e drejtimit të fluturime, po dhe që nga tereni ku i cili do të kërkojmë më pak investime për të realizuar. Dhe së treti që mendojmë që është prap me efekt të madh, ky aeroport nuk do të zgjidhë vetëm problemet e qarkullimit ndërkombëtar, por këtu mund të zgjidhë fare mirë edhe problemet e qarkullimit të brendshëm. Do mund të jetë shkak i ngritjes flotave të private të brendshme dhe atyre sportive, sepse do të vijë koha që do fuqizohen edhe firmat tregtare, bizneset e mëdha, do kenë nevojë për lëvizje të shpejta brenda territorit jugëverit të Shqipërisë, kështu që ky do të jetë një aeroport që do të ndikojë edhe në këtë drejtim. Kështu që themi që është bërë një zgjidhje e kërkuar dhe e duhur, dhe është në shinat e rentabilitetit më të lartë ndërtimi i tij në qytetin tonë. Tashmë Gjirokastra vitet e fundit është kthyer në një nga destinacionet më të rëndësishme turistike, jo vetëm për brenda vendit, por ajo që çka është më e rëndësishme edhe për shumë turistë që vijnë nga vendet e Evropës Perëndimore, madje edhe më gjerë. Ky trend shumë i rëndësishëm turistik, pra ka bërë të mundur që të kemi ndryshime rrënjësore në zhvillimet ekonomike për qarkun e Gjirokastrës në përgjithësi, por në veçanti për
qytetin e Gjirokastrës. Gjirokastra natyrisht ka resurse të jashtëzakonshme turistike, prandaj është e kthyer në një trend turistik për të gjithë turistët e huaj që vizitojnë Shqipërinë. Madje një destinacion turistik që nuk përfshin një periudhë caktuar kohore të vitit, por gati gjithë vjetore. Kjo tregon se këto resorte më falë turistike që ofron qyteti i Gjirokastrës janë shumë të rëndësishme. Por ajo çka i jep një stad më të madh këtij trendi turistik janë dhe vendimet që po merr qeveria shqiptare në dobi të zhvillimit të turizmit në Gjirokastër, por dhe në përgjithësi. Së fundmi, qeveria shqiptare vendosi për hapjen e aeroportit në qytetin e Gjirokastrës. Ky aeroport natyrisht nuk është thjesht vendosja ose një shifër apo një statistik se do të kemi disa fluturime për kundrazi. Vendosja ose e hapje, vendosja për hapjen e këtij aeroporti do të sjellë një impakt shumë të rëndësishëm ekonomik dhe turistik për qytetin e Gjirokastrës. Në mendimin tim, por dhe të kolegëve të mi, në bashkëbisedimet që ne kemi pasur me njëri tjetrin qysherët, kemi qenë promotor të hapjes së këtij aeroporti. Madje me ato mënyra tona kemi shprehur fjala dhe lobime tona që ky aeroport është i domozoshëm për Gjirokastrën, duke argumentuar se ky aeroport do të ndikoj së tepërmi në rritjen e mëtejshëm të turizmit në qarkun e Gjirokastrës. Nga ana tjetër, ky aeroport është një aeroport i cili është shumë afër me të gjithë bregdetin shqiptar dhe atë pjesë të bregdetit shqiptar që është mjaft e vizitushëm. Ka fjalën këtu për gjithë revierën shqiptare deri në Qafbot. Pra, një nga bregdetet më të vizitushme aktualisht, jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për gjithë Ballkanin dhe Mezeu. Kështu që numri i vizitorëve në të njëjtë të aeroporti do të rritet së tepërmi. Në anën tjetër, do të ulë kostot e të gjithë turistëve që do të vizitojnë Gjirokastrën, por edhe bregdetin shqiptar. Pra, ky vendim mendoj se ka ardhur në kohën e dur dhe do t'i paraprij, jam i bindur që do t'i paraprij dhe do t'i ndikoj së tepërmi në zhvillimet e mëtejshme ekonomike në Gjirokastrë. Unë jam shumë optimist se vendimet të tilla do të ndikojnë së tepërmi edhe në rritjen e interesit të qytetarëve vendas për mos u larguar më nga qarku i Gjirokastrës. Ne tashëm, plus këtyre avantazheve pozitive që kemi pasur në zhvillimin e turizmit, kemi vajtur së tepërmi largimin e masivit të qytetarëve nga Gjirokastra. Këto zhvillime, unë mendoj se ndikojnë jo vetëm në frenimin e lëvizjes së mëtejshme të qytetarëve, por madje dhe rikthime të mundshme të qytetarëve të Gjirokastrës për të investuar akoma më tej në zhvillimin e turizmit, por dhe ndek të tjera të ekonomisë, sepse turizmi nuk mund zhvillohet në mënyrë të njëanshme, ai ndikon tek për së drejti dhe në fusha të tjera të ekonomisë, sepse ky turizëm ka nevojë për lëndë para, për produkte bio, të cilat do të prodhohen në fshatrat apo në fushën e dropullit që është nga fushat më dhe të luginës së drinës janë nga fushat më prodhimtare në gjithë jugun e Shqipërisë. Ishte një lajm i mirë për forumin dhe sigurisht për gjithë qytetin e Gjirokastrës, lajmi për hapjen e aeroportit, tashmë sytë e qeverisë u drejtuan nga Gjirokastra, sigurisht që ne si forum kemi vite që luftojmë për sa i përket pjesës së aeroportit. Sigurisht që si forum menjëherë reaguam, jo për faktin sepse u aprovua, ne e dinim dhe e kishim të qartë që ky është një nga aeroportet i cili jep një impakt tjetër qytetit tonë. Ky është një aeroport i cili ka një pozicion geostrategjik të mrekullueshëm. Dhe aq më tepër hapja e rrugës së Sarandës, afërsia me Përmendin, afërsia me Janinën, gjithandaj, domethënë, për mua është dhe për gjithë forumin është një arsye më shumë që sot ne jemi përballë këtij faktit. Shpesh ne kemi ngritur argumenta të ndryshme si forum pse duhet ky aeroport të ishte këtu. Ky aeroport duhet jetë këtu sepse qyteti Gjirokastër është një qendër e jugut. Qyteti Gjirokastër është një qytet që ka një universitet. Qyteti Gjirokastër është një qytet që ka një spital rajonal, është një qytet që është në UNESCO. Dhe gjitha këto arsye njëra pas tjetrës nuk të çojnë diku tjetër veçse aty për të thënë që vërtet ky qytet e meriton të ketë një aeroport. Pjesa tjetër pasaj që është më e rëndësishme dhe sigurisht prek më shumë këtë pjesën e turizmit, është ana ekonomike që dhe me të drejtë u diskutua që si vjet kish turizëm, por problemi është që ne duhet të luftojmë për një turizëm elitar. Dhe këtë turizëm elitar sigurisht që ta bie një aeroport, sepse
nuk mund të jenë të gjithë njerëzit që do u thonin me makinat të rastit apo me autostopa ku diun se çfarë, por të vinë dhe të nisen kasile grupe të një shoqërie tjetër që sigurisht në mendjen e tyre nuk kanë vetëm thjesht të shikojnë Gjirokastrën, por edhe të mësojnë diçka më tepër për atë. Dhe kjo elitë krijohet vetëm nga këto lloj mundësish që t'i jep një aerodrom i tillë. Dhe shpeshherë kemi thënë që mendjet të hapura janë në qiej të hapur. Një aerodrom në qytet për mua është një dritare, është një dritë e cila ndriçon jo vetëm qytetin, por gjithë pjesët ekonomike, gjërat më praktike, si thua, edhe mendimin për të ndryshuar gjithçka që kemi nevojë ta ndryshojmë në këtë qytet. Kështu që uroj dhe një herë dhe falenderoj sidomos këtë pjesën e njerëzve të cilët teknikisht kthyen syt nga Gjirokastra dhe pa diskutim luftën dhe pasionin e intelektualëve të Gjirokastrës, e medias që gjatë gjithë kohës ka qenë suport i mirë për ne. Dhe sot jemi këtu përballë këtij fakti, ne të shpresojmë që gjërat të ecin shumë ndryshe, le të shpresojmë që ne të jemi pjesë e një zgjidhje, jo vetëm nëpërmjet anës praktike, por edhe duke shërbyer ose bërë diçka më konkrete ndaj këtij aeroporti. Në fakt, lajmi i fundit i qeverisë për të hapur aeroportin e ri në Gjirokastër është lajm i mirëpritur, është një lajm i dëshiruar dhe shumë pozitiv për jo thjesht për banorët e Gjirokastrës, por për gjithë banorët e qarkut të jugut. Për ta filluar në fakt, në 2019 ne atë fush dhe atë aerodrom të ndërtuar që prej viteve 30 e liruam fillimisht nga betonët. Pas punëve dhe përpjekjeve që bëm, arritëm që të licensoheshim si një aerodrom fushor në vitin 2022. Kemi filluar me aktivitete sportive, turistike, edhe vetë viti që lam pas 2023-shi në gjithë fluksin e turistëve që kishim, ai aerodrom ka funksionuar shumë edhe për avion fluturimi personal të vegjël turistik, por sidomos për aktivitete atraktive në fushën e fluturimit, sidomos skydiving edhe parashutizëm. Edhe thash, ky fillim viti ka qenë një kartolisht shumë e bukur lajmi që morëm për të vendosur për hapjen e aeroportit të Gjirokastrës. Sigurisht, çlirohen potenciale të reja të zhvillimit, potenciale të reja të zhvillimit edhe sidomos të turizmit, jo thjesht thash për Gjirokastrën, për Tepelenën, Memalien, Këlcyrën, Përmetin, Libovën dhe Dropullin, qarkun e Gjirokastrës, por po flasim për një paketë përbashkët midis Gjirokastrës dhe Sarandës, pra është një potencial i ri që hapet, që shfaqet për Sarandën dhe për Gjirokastrën. Për pjesën thashë të qarkut të Vlorës që përfshin Sarandë, Finiq, Delvin, Konispol dhe gjithë pjesën e qarkut të Gjirokastrës. Është ndikimi drejt për drejt në investimin që do bëhet dhe zhvillohet në zonën ku parashikohet dhe që aktualisht tash është aerodromi Gjirokastrës, por thash shfaq potenciale të reja për gjithë të zonë, për gjithë qarkun e Gjirokastrës dhe për gjithë thash zonën e jugut të Shqipërisë. Pa, absolutisht nuk po flas, ndikimi drejt për drejt do të jetë në momentin që ndërtohet, që fillon ndërtohet me krahun e punës, me gjithë ato që kërkohet për të investuar dhe për të punësuar në këtë investim thash të rëndësishëm strategjik. Sot që po flasim, vlera e tokës, pra që përfshihet rreth zonës aerodromit, në momentin e parë pas 2022-shit kur filluan fluturimet e para ka patur një rritje. Dhe sot që po flasim, kemi kërkesa për agroturizma që do të zhvillohen në gjithë njësitë administrative ku përfshihen Antigonea, Lungjëria, por dhe më gjerë, thash, është një vlerë shtuar edhe pa tjetër që do shfaq një potencial të ri të pashfaqur për gjithë qarkun e Gjirokastrës edhe, thash, pjesën e qarkut të Vlorës ku përfshihet Saranda. Me rrugën e re Karik Delvin, Gjirokastra është afruar shumë me Sarandën. Në vitin që lam pas edhe shifrat e turistëve që frekuentuan Gjirokastrën, qarkun e Gjirokastrës, po flas specifikisht bashkinë e Gjirokastrës, ai numër i rritur më shumë se 300.000 turistë, patjetër që ka ndikuar rruga e re Karik Delvin, sepse Gjirokastra tashmë përveç gjithasaj shpaloses pasurisë si një qytet UNESCO me histori, trashëgimi,
kulturë, tashmë e bën edhe me det 30 minuta, nuk e ditë gjithë kemi kaluar edhe për të kaluar nga aerodromi, për të shkuar të hoteli, që mund të jetë Bregdeti, që është Saranda, apo mund të jetë Tepelena, përmeti dhe gjithë pjesa, thash, e jugut, 30-25 minuta është normale. Kështu që thash, është një lajm pozitiv, jo për Gjirokastrën, po për gjithë banorët e jugut të Shqipërisë. Në fakt që për përfshirjen politik, gjithmonë jemi përballur edhe me zëra të kundra, për çdo investim që është bërë në qytet. Pa tjetër kishë zëra kundra, kundër investimit pazarit të ri të qytetit edhe tashmë pazari është përfunduar. Ka përfunduar që nga do investimet strategjike dhe i kthyen jetë pazarit, filluan bizneset të investojnë, filluan qytetarë Gjirokastër të kthehen të investojnë, tashmë pazari është një nga vlerët e shtuara. Po kështu bypassi, po kështu parkingu që tashmë po përfundojnë, edhe unë besoj që do të kemi zëra kundër, por impakti që kjo vepër do të krijoj, edhe do të krijoj për gjithë thash banorët e qarkut të Gjirokastrës të jugut, do të jetë shumë i madh, shumë pozitiv, edhe unë jam besim plot dhe me zipres që të kemi edhe fluturimin e parë në Gjirokastër. Kemi patur fluturime në Gjirokastër në viteve 30, 40, të patën deri nga vitet 90, dhe që pas vitet 90, thash, ato fluturime që ndodhin ndaluan. Kemi rifiluar në 2022-shin me fluturime të vogla, se do mos me qëllime sportive, tani pa tjetër që do të jemi me zipresim që të fillojmë edhe ta kemi sa më shpejt funksionale të shfrytëzuese me aeroportin e ri të jugut të Shqipërisë.